Pasim për situatën kriminale në vend e cila sa vjen dhe rëndohet, ndërkohë që ka mangësi në zbardhjen e mjaft ngjarjeve të rënda, në lidhemi drejt për drejt me kolegun Edison Vatnikaj për të folur në mënyrë të përgjithshme se si paraqitet situata e krimit sot në vend. Përshëndetje, Edison. Të përshëndes, Klodi. Po, atëherë ashtu si kundër tham, sa vjen edhe bot problematike, le të themi, situata e kriminalitetit në vend dhe kjo dukshëm është në ato raste ku krimet rënda ende janë të pasbardhur, edhe pse mund të ketë kaluar vite të tëra, po themi. Në fakt, Klodi, sigurisht, ngjarjet kriminale në vendin ton, të paktën edhe për vitin 2022, kanë filluar vrullshëm, duhet thënë, pasi kemi pasur ngjarje të regjistruar si ajo në zonën e Don Boskos, apo dy raste të tjera kur kemi të bëjmë me gjakmarrin, pra me ligjet e kanunit. Sigurisht, ndaj këtyre rasteve ende policia të paktën për rastin e ngjarjes së Don Boskos, një ngjarje e cila u tmerruan edhe gjithë qytetarët e asaj zone, por jo vetëm asaj zone, pasi ka pasur në ambientet e lokalit ku përqendronin persona që ishin në shënjesër të sulmit, kishte edhe persona të tjerë dhe atentatorë duket se nuk e kanë pasur problem as prezencën personave të tjerë, por kanë arritur të shmangën çdo syri të mundshëm të policisë së shtetit. Ne jemi interesuar në fakt shpeshherë për zbardhjen e kësaj ngjarje, pra detajet të cilat kanë ardhur në lidhje me hetimet e kësaj ngjarje, por si duket ato kanë mbetur në vend numëro për shkak se policia kriminale nuk ka mundur të sigurojë prova të mjaftueshme të paktën deri në këto momente, në mënyrë që të aprovohet apo të krijohet një identitet i autorit të dyshuar të ngjarjes si dhe arrestimit të tyre. Po ashtu duhet thënë se në këto ngjarje ka pasur në fakt edhe autorët kanë qenë të mjaftë të sigurt në veprimet e tyre, kanë qenë mjaftë konciz, shka ndoshta edhe posobllogjeve të policisë të ngritura pas ngjarjes i kanë shpëtuar mjaft mirë duke mos u pikasur nga asnjë forcë policie. Po ashtu nisur edhe nga rastet e tjera, të paktën në rastin e gjakmarrjes ku një 17 vjeçar ka marrë gjakun e tjatit të tij, të paktën në zonë e dishin që ky fëmijë, pra është një fëmijë i cili është njohur në zonë pra si një fëmijë i braktisur për shkak edhe të fatkeqësisë e cili ka ndodhur, por edhe në fakt edhe ngjarja ndodhur edhe në zonën e Shkodrës, një ngjarje tjetër, ajo e Pashko Ujkës, ku atentatorët ende në të pasbardhur deri kësaj dite, pasi dy persone u arrestuan nga policia, më pas që nuk kishte asnjë njoftim në fakt për arrestimin e këto dy personave, por arrestimi i tyre u krye pa një njoftim nga ana zyrtare e policisë së shtetit, u liruan pasi siç pohoi dhe nga ana e trupës gjykuese, personat arrestuar nga ana policie nuk kanë lidhje fare me ngjarjen e ndodhur, pra me vrasjen e Pashko Ujkës. Sigurisht këto dy ngjarje kanë ngritur në fakt edhe pikpyetje rolin e policisë së shtetit, konkretisht asaj drejtuese të kupolës, drejtuese të policisë së shtetit të departamenteve më të rëndësishme të kësaj kupole, por duhet thënë që ndryshimet e fundit të bëra si nga drejtuesi Gledis Nanu, pra kur janë ndryshuar 12 drejtori, të duket që nuk kanë dhënë rezultat pozitiv për shkak se puna e tyre në fakt varet edhe nga drejtuesi i policisë, në fakt drejtuesit e lartë të policisë së shtetit, që kanë ndoshta duhet të ketë edhe një ndryshim në radhët më të lartë të drejtuesve të policisë, në mënyrë që edhe ngjarjet kriminale ndoshta të ketë edhe zbardhjet e tyre, por sigurisht edhe parandalimin e tyre. E qartë, Edison, faleminderit për raportimin, punë të mbarë.